Vizitorët që vinë në Gjirokastër përveç eksperiencës së udhëtimit, marrin me vete suvenire me imazhe dhe simbolika të ndryshme të qytetit të Gurt, për veten, familjarët apo miqtë e tyre. I like the city. Kam ardhur prej dy ditëve në qytetin e Gjirokastrës. U befasova shumë nga arkitektura e vjetër dhe e veçantë. Vizitova qytetin dhe u ndala në dyqanet e këtij pazari karakteristik, ku kam marrë shumë objekte që simbolizojnë kombin dhe qytetin tuaj. Do t'ua dërgoj familjarëve dhe miqve të mi, të cilët ndodhen në Kin. Nga ana tjetër, përfaqësues të subjekteve të artizanatit shprehen se gjatë kësaj periudhe janë tepër të kënaqur me ecurinë e punës. Turistët që vizitojnë zonën muzeale bëjnë edhe blerje të suvenireve të ndryshme. Si produkte më të preferuara janë simbolet tona kombëtare, janë disa produkte artizanale që na përfaqësojnë dhe ne këtu si Gjirokastër. Janë më shumë të interesuar sepse në Gjirokastër janë punime dore, punime të drurit, të qeramikës, gjë që ata habiten kur i shohin dhe edhe çmimet në fakt i bëjnë përshtypje duke qenë se janë çmime relativisht të ulta. Aktualisht, në dyqanet e pazarit të Gurt në Gjirokastër gjenden suvenire të vjetra apo dhe të punuara kohët e fundit, ndërsa artizanët e traditës vazhdojnë punimet e tyre duke pasuruar akoma edhe më shumë këtë sektor.